Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ky është edicioni qendror i lajmeve në ABC News. Kisha katolike në Kosovë ka komentuar situatën në veri të vendit dhe tensionet e krijuara me Serbinë. I peshkvi i diocezës Prizren, Prishtinë, Dot Gjergji, thot se kryeministri Albin Kurti ka mbajtur një sjellje adoleshente. I peshkvi bëri thirrje që të mos shkatrohen marrëdhëniet me aleatët perëndimor dhe apelon gjithashtu për paqe dhe pajtim. I peshkvi i diocezës Prizren Prishtinë Dot Gjergji kërkon veprime të matura nga qeveria për të ulur tensionet në veri të Kosovës. Në një intervistë për Kosova Press, ai deklaroi se veprimet e qeverisë udhëhequr nga Albin Kurti janë parë si një sjellje prej adoleshentit të një shteti. Edhe sjelljet sigurisht nga ana e jonë janë më shumë sjellje adoleshente të një shteti. Që mendojmë se nuk kemi ma nevoj për prindrit, më mund dhe dhimi vetë. Për me gjitha te, me vëndë të koptojmë që gjërat duhet të zgjidhen në harmoni, në bashkëpunim dhe me një kujdes të veçantë. Kreu i kishës katolike duke e nënkuptuar aleatët, kur përmend figurën e prindrëve, nënvizon se qeveria po gabon nëse mendon se nuk ka nevoj për ndihmën e atyre, që e solon deri në këtë ditë. Po mendoj që në figurën e prindrëve, e nënkuptova shumë çka. Nuk është e zhuar që ne tani të mendojmë që nuk kemi nevoj për ata të cilët në kanë bështetën dhe në kanë ndimuar, sepse i duhet jemi të vedishëm që në vitin 1999 është rikthyje edhe një herë, edhe digniteti, edhe pashja, edhe liria, edhe shansi për një të ardhme të mirë të popullit tonë që prej kohës e Skënderbeut. Javën e kaluar, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama nuk u prit në takim nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i pyetur edhe për raportet mes liderëve. Gjergji u shpreh se duhet të ulen gjakrat dhe të mësohemi të flasim edhe me ata që mendojnë ndryshe. Mendoj që janë më shumë shpërfaqje e karaktereve të individëve, se sa që janë politikat mirëfillta në mes dy vendeve tona. Por, kështu janë njerëzit, nuk jemi gjithë njëjtë. Ndoshta duhet të jemi më racional edhe duhet të ulemi më shumë gjakun, të mendojmi më shumë për nevojën e të ardhmës. Kreu i kishës katolike Dot Gjergji deklaron se Vatikani de facto e ka njohur Kosovën me hapat konkret që ka ndërmarrë ndaj vendit, megjithëse shton se ka ende hezitim për njohje de jure. Në një tjetër shenjë të kaosit, qeverisë Kurti pas zbythjet përballë perëndimit dhe presionit të shtuar pas përgjimeve që nxorën zbuluar lidhjet e vetëvendosjes me element ekstremist serb në veri, ministri i Brendshëm rrëshqet në territor të rrezikshëm. Në ditën e protestës veteranëve të luftës, ai ironizon duke akuzuar se protesta e tyre është organizuar nga Beogradi dhe nga Aleksandar Vučić. Teksa Kosova po përballet me një krizë politike pas skandaleve të shumta të dala nga qeveria e kryeministrit Kurti. Ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla provokon mëtej situatën me deklaratën e tij. Zveçla, sikur një teoricient i konspiracionit e jo një ministër i dikasterit, mjaft rëndësishëm, ka lidhur protestën e paralajmëruar të veteranëve të luftës me ato që po mbahen në Serbi kundër Aleksandar Vučić. Zveçla në një postim në rrjetet sociale ka shkruar se presidenti Vučić i është kthyer metodave të tij të luftës hibride, duke tentuar të nxjisë trazira në Kosovë, pasi ka kuptuar se po e humb betejën në teren me Kurtin. Është e çuditshme se si qelloi që protesta të jetë organizuar të shtunën kohë e njëjtë me protestën në Beograd, që atje po organizohet kundër Vučić. Mbetet të shihet sot nëse qytetarët e Republikës së Kosovës do të ruajnë dinjitetin personal dhe pozicionin e shtetit, apo do të bien në këtë gratsk të luftës hibride të Serbisë. Ministri Brendshëm është ndalur edhe te audio incizimet e publikuara, ku dëgjohet kryedeputetja e vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila në një bisedë telefonike me ekstremistët serb, edhe pse vetë numri 2 i vetëvendosjes e ka pranuar se është ajo që komunikon me serbët, Zveçla pretendon se
vin nga dora e Vučić. Dhe tani si rezultati keq interpretimeve të qëllimta e patëm një skenë dhune të provokuar në parlamentin e Kosovës dhe si të mos mjaftonin ato skena që portretizuan Kosovën si vend jo stabil në të gjithë mediat ndërkombëtare, sot ka edhe një protest të thirrur para qeverisë. Në këto përgjime, Kusari Lila dëgjuhet duke diskutuar veprime politike me ekstremistët serb të Veriut, teksa etiketoi veteranët e luftës si hajdut. Veteranët protestuan pak më herët në Prishtinë kundër qeverisë Albin Kurtit, ata paralajmëruan se nuk do të ndalin protestat deri në rrëzimin e qeverisë së tij. Ata janë të revoltuar pasi u etiketuan si hajdut tek serbët nga kreu i grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila. Protesta ndërkohë u mbështet edhe nga partitë opozitare, ndërsa protesta në Prishtinë po e ndjek gazetaria kolegja jon Linda Karadaku, me cilën do të shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë. Linda, të përshëndes, atëherë, cilat ishin mesazhet kryesore që solli protesta dhe a do të ketë të tjera në vazhdim? Përshëndetje Arlind, protesta është përmbyllur, mesazhet kryesore janë dhënë dhe janë një paralajmërim shumë i qartë ndaj qeverisë Kurti që nuk do të tolerohen më veprimet e saj. Nuk do të tolerohet që të bëhen pazare, siç u tha, me serbët dhe me përfaqësuesit e tyre që janë non grata apo në kërkim nga shteti i Kosovës. Nuk do të tolerohet që të nëpërkëmben vlerat e luftës dhe të drejtat e veteranëve të luftës. Janë paralajmëruar protestat të tjera në vazhdim dhe janë pikërisht shoqatat e luftës ato që e kanë marrë tani në dorë situatën. Pritet nëse mund të bëj një përkufizim, protesta e sotme ishte një paralajmërim gentlemanësh nga shoqatat e luftës dhe ish luftëtarët e UÇK-s, se ata nuk kanë ndërmend të tolerojnë më atë që kanë toleruar në fakt deri tani nga qeveria Kurti. Pati deklaratat e sotme, qoftë ministrit të brendshëm, qoftë vetë zotit Kurti, i hodhën goxha benzin zjarrit, dhe qëndrimi i tyre ishte edhe më i ashpër ndaj qeverisë, nuk duket që ka më ndonjë hapësirë që shoqatat e luftës të mund të negociojnë me qeverinë. Kishte gjithashtu një mbështetje të qartë politike, ne pamë deputetët e Partisë Demokratike, të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, të partive të tjera, dhe gjithashtu pati paralajmërime të qarta që siç e thash, pati paralajmërime të qarta që kjo është thjesht protesta e parë, nëse mund ta them kështu. Do të vazhdojnë protestat e tjera, ka një pritshmëri që presidentja Osmani të mos nënshkruaj ligjin për pagën minimale e cila përjashton veteranët e luftës, por do të shihet nëse vërtet do të ketë në një qëndrim nga presidentja Osmani. Ndërkohë pas shpinësime është ndërtesa e qeverisë e cila ishte e rrethuar ndërkohë që mbaj protesta me një numër policës që kishin mbushur oborin e saj, u hoqën ato më në fund, nuk pati asnjë incident gjatë protestës, por e ritheksoi ishte një paralajmërim i qartë ndaj qeverisë Kurti që tani ka filluar një fazë re dhe protestat janë mjeti kryesor, ashtu siç edhe ishte paralajmëruar në fakt nga partitë opozitare që nëse nuk do të kishte tërheqje nga qeveria Kurti dhe qëndrimet e saj, sigurisht që do të dilej në rrugë. Edhe pankartat që ishin sot në protest kishin pashtu të njëjtin mesazh, mos prekja e vlerave të UÇK-s. Pati ato shprehje, ta duhet të themi Mirdita apo Zdravo, duke i referuar aferës në fakt që është quajtur nga opozita afera Zdravo, që ka të bëjë me komunikimin, koordinimin dhe pazare, siç janë quajtur nga opozita të Mimoza Kusari Lilës, që është kreu i grupit parlamentar të vetëvendosjes, me Slavko Simić, deputeti listës serba, por që është shumë i afërt me Milan Radojčić, i cili është në listën e zezë amerikane dhe që kërkohet nga qeveria e Kosovës. Është qetë tani për momenti dhe në fakt unë jam këtu me protestuesin më të vogël që kishim sot në protest dhe që ishte djali i veshur me uniforme në UÇK-s dhe në fakt unë do doja ta pyesja pse ishte ai sot. Është vetëm 7 vjeç nëse zgaboj. Erblin, si e ke ti mbiemrin Erblin? Erblin Zemili. Po, Erblin, pse ishe ti sot në protest? Se... Ha, ku ka qenë babi yt? Në prete. Pak më fort se nuk të dëgjojmë. Ka qenë UÇK babi yt? Pse ishe në protest ti sot? Se... Ha,
Ishe për UÇK-n, për këtë këtu apo jo? Për kë ishe? Po, për këtë. Erblini i vogël ishte në protest me babain e tij që na ndjek prapa kamerave dhe që ka qenë luftëtar i UÇK-s. Ne kemi biseduar me një numër ushtarësh të UÇK-s veteran tashmë, të cilët kanë marrë pjesë në luftë mosha shumë të reja, kanë qenë 17 vjeç, 18 vjeç, dhe të cilët në fakt nuk gëzojnë asnjë benefit. Dhe fundit që ishte me ligjin e qeverisë për pagën minimale, ju hoq edhe mundësia për të marrë një pagë minimale për shërbimin që i kanë bërë vendit. Por, Linda Karadaku dhe Erblini Vogël gjithashtu ju falenderoj për këtë lidhje. Ndërkohë Albin Kurti i friksohet protestës së thirrur nga veteranët e UÇK-s dhe të mbështetur nga opozita. Ai ka mbrojtur ministrin e tij të brendshëm që akuzoi veteranët e UÇK-s, të cilët protestën po e organizojnë me suportin e Beogradit. Ndërkohë përfaqësues të opozitës kërkojnë dorëheqjen e ministrit të brendshëm. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka dalë në mbrojtje deklaratave të ministrit të tij të brendshëm Xhelal Zvelça. Kurti tha se gjërave duhet u vendosen emrat e duhur, duke vijuar më pas se listat me numrin e veteranëve janë të fryra. Unë besoj që në luftën shkrimtare kanë marrë pjesë edhe më shumë se 60.000 pjesëmarrës. Mirë po, ka një lloj trefishimi të numrit të veteranëve. Andaj është domosdoshme që gjërat të quajmë me emrat adekuat. Veteranët, si pas komandantëve të UÇK-s, janë dikun rreth 20.000, ndërkaq nëse i bashkangjesim edhe pjesë marsit, atëherë do të bëjnë edhe më shumë se 60.000. Dhe unë jam që të kemi falendrimin, mirënjohjen si shtetë, si shoqëri për të gjithë. Mirë po nuk mund ta deformojmë luftën shërimtare të UÇK-s. A i vjoj duke mbrojtur ligjin e miratuar, ndërsa shtoj se veteranët nuk janë të kategoria e punës. Ne jemi për benefite sa më të larta për veteranët e luftës qëlimtare, por këto benefite nuk janë pagë, sepse paga është për punë. Nërkaq, benefitet janë mirënjohje e shoqërisë, e cila jepet veteranit e luftës për luftën qëlimtare, fitimtare, e cila është në burim të shtetësis, të pavarësis e të liriso. Mirë po, deklarata e Svelçës shkaktoi reagime të ashpra nga opozita. Kryetari Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi u ka bërë thirrje veteranëve të UÇK-s që gjatë protestës të tregohen të vetë përmbajtur. Përmes një deklarate skandaloze dhe fyese ndaj veteranëve dhe gazetarëve nxitse mbi të gjitha, qeveria Albin Kurtit po kërkon përplasje. Vetëm një qeveri e dështuar e papërgjegjshme dhe pafjene ndërgjegjes përmes veprimeve të saj kërkon dhunë në mesin e popullit të saj. Veteranët kanë paralajmëruar sot një protest paqësorë për të kërkuar respekt dhe dinjitet nga një qeveri e cila po i diskriminon në çdo hap e vendim. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku, tha se deklaratat e Svelçës ishin të pamatura, nxitëse dhe ofenduese, teksa kërkoi shkarkimin e tij. Amerikanët do mbështesin Shqipërinë si një faktor stabiliteti në rajon, tha zëvendës kryeministri Abelin Balluku pas takimit në Washington me Gabriel Escobar, të dërguarin e amerikanëve për Ballkanin. Numri 2 i qeverisë shqiptare diskutoi me diplomatin amerikan për përmbushjen e angazhimeve të Shqipërisë në rajon dhe gjithashtu për krizën në veriun e Kosovës. Në një kohë që Kosova është e përfshirë nga një krizë politike dhe jo vetëm, zëvendës kryeministri Belinda Balluku zhvilloi një takim në Washington me Gabriel Escobar, të dërguarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor. Situata e tensionuar në rajon dhe njësër çështjesh kritike të ditëve të fundit kanë qenë pikat kryesore të diskutimit në Departamentin e Shtetit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kam përsëritur disa herë thirrjet kundrejt qeverisë Kurti për të zbatuar pikat e propozuara nga aleatët, ku ndër të tjera përfshihet edhe ripërsëritja e zgjedhjeve në 4 komunat në veri të Kosovës. Diskutuan për një sër çështjesh kritike për rajonin, për aktualitetin e ditëve të fundit dhe mbi të gjitha, për rolin e rëndësishëm që Shqipëria dhe kryeministri Rama po luajnë në këto momente vendimtare. Escobar mbetet një nga njohësit më të mirë të rajonit pranë Departamentit të Shtetit. Ai dhe skuadra e tij
janë të gatshëm të ndihmojnë në zgjedhjen e situatave dhe mbarvajtjen e reformave dhe proceseve jetësore për vendet e Ballkanit Perëndimor. Në takimin me zyrtarin e lartë amerikan, zëvendës kryeministri Balluku siguroi se qeveria shqiptare është e fokusuar plotësisht në përmbushjen e angazhimeve të marra dhe për rolin e rëndësishëm që duhet të luajë në rajon. Taulant Balla zyrtarisht është minister i brendshëm, këtë të shtuna i bëri betimin para presidentit dhe nis punën pas shkarkimit Bledi Çuçit. Kuvendi e miratoi emërimin e Taulant Ballës të enjtën me 75 vota pro të Partisë Socialiste, 16 kundër të opozitës dhe një vot abstenuese. Në një reagim më parë, Balla ka deklaruar se do të bëjë gjithçka që të mos zgënjej askënd në kryerjen me sukses të detyrës së ministrit të brendshëm në qeverinë e kryeministrit Edi Rama. Çuçi sa ka qenë shkarkuar nga kryeministri Rama pas ngjarjes së rënd të ndodhur në Borizant fushkrujës, ku të afërmit e ish deputetit Rahman Raja dhunuan brutalisht dy persona të cilët denoncuan dëmtimet në banesat e tyre nga një gurore në Borizant. Qytetet më të nxehta sot janë Tirana, Elbasani, Berati dhe Gjirokastra. Në këto zona temperatura shkon deri në 40 grad në hije, ndërsa në diell do të ndihet 5 deri në 6 grad më shumë, pra rreth 46 grad. Ditën e sotme parashikohet që maksimumet janë rreth vlerave 39 apo 40 gradë Celsius në qytete si Elbasani, Berati dhe Thierry, por po ashtu dhe pjesa tjetër e qyteteve të zonës së ulët në territorin shqiptar do të jenë me temperatura të larta rreth 38 gradë Celsius. Bregdeti do të jetë disi më freskët, pasi parashikohet jetë rreth vlerave 36 apo 37 gradë Celsius gjatë mesditës së sotme. Për sa i përket zonave malore, parashikohet jetë rreth vlerave 35 gradë Celsius. Në fakt, edhe ditën e nesërme do të kemi këto temperatura pak a shumë ruhadje të vogla me 0.5 gradë Celsius, duhet thënë se fundjava ka sjell një freski për motit pasi gjatë ditës së enjtë dhe ditës së premte kemi patur temperatura deri në 41 gradë Celsius. Por, për fat të keq, parashikohet që java që vjen të sjellë sërish rritje të temperaturave të ajrit. Ditën temperatura edhe në 42 gradë Celsius, lehtësisht në ndonjë zonë të izoluar edhe të tejkalohet kjo temperaturë. Kjo valë të nxehtë që ka përfshirë territorin shqiptar dhe jo vetëm po pothuajse gjithë Europën jugore, do të jetë prezente deri në fund të muajit duke bërë që të kemi temperatura në 42 apo lehtësisht edhe të kalohet kjo temperatura ajri. Ende nuk dihet nëse do të thyej rekordet. Do të kemi këto temperatura të cilat do të jenë deri në 10 gradë më të larta se sa vlerat normale. Për të shpërtuar të nxehtit ekstrem, mira qytetarë janë drejtuar plazheve të vendit në Durrës, Vlorë, Sarandë, Lezhë, Velipojë të tjerë. Në Shqipëri kanë ardhur dhe shumë turist huaj, ndërsa hotelet në Durrës janë të prenotuara deri në vjesht. Të nxehtin përvolues po e shuajnë anës detit. Temperaturat e larta të këtij meskoriku rritën numrin e pushuesve në qytetet bregdetare të vendit. Durrësi ishte plot këtë të shtunë, janë kryesisht vizitor nga Kosova, të cilët verën e çdo viti, zgjedhin ta kalojnë bashkë me familjen e tyre në këtë qytet. Janë të kënaqur me ndryshimet dhe investimet. Të tjerë kërkojnë më shumë. Numër të lartë pushuesish pati në fundjavë edhe në Vlorë. Thonë se preferojnë jugun për detin e pastër. Nga Tepelena. Si po ju duket Vlora? Shumë bukur. Kanë edhe çik temperaturë po bukur. Vini gjithmonë Vlorë për pushime apo? Po, kemi ardhur një 3-4 vjet radhë. Vam sa vjet vin për pushime, është vend i bukur, vend i mirë, vend i pastër, vend i qetë. Njerëzit janë të mirë. Është bër bukur. Këtë vit më duket çik më mirë, janë vënë këto shezlonët. Sikur komuna ka marrë një çik më ndryshe. Të lakmuar këtë të shtunë nga shqiptarët të huaj, ishin po ashtu edhe plazhet e Sarandës. Policia kufitare ka vijuar kontrollet përgjatë vijës bregdetare për të parandaluar incidente me pasoja të rënda për jetën e pushuesve vendas dhe të huaj. Janë bllokuar 20 mjete lundruese, 16 prej të cilave në Vlorë dhe 4 të tjerat në Durrës. Nga mjetet e bllokuara
10 janë të tipit jet ski, 7 skaf dhe 3 gomone. Krahas bllokimit të këtyre mjeteve lundruese, drejtuesit e tyre janë gjybitur nga 10.000 deri në 100.000 lekë të rinj. Ata janë kapur në shkelje si lundrim jashtë zonës përcaktuar, te i kalimi kapacitetit të mbajtjes së personave në bord, mos regjistrimin e pronësisë mbi mjetin lundrues dhe mungesën e dokumentacionit. Autoritetet ndërkohë kanë marrë masa për të ofruar pushuesve një sezon sa më të sigurt. Për këtë arsye janë hapur 30 qendra shëndetësore në zona turistike, kryesisht në ato bregdetare. Mbi 10.000 turistë të huaj dhe vendas kanë marrë shërbim në këto qendra shëndetësore. Vijës bregdetare në Shqipëri është shtuar edhe një tjetër qendër shëndetësore verore. Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu vizitoi qendrën e re, e cila do të jetë hapur 24 orë për të ofruar shërbim për pushuesit dhe turistët e huaj në zonën e Spilles. Gjatë gjithë kësaj periudhe janë ofruar më shumë se 10.000 vizita të kujdesit shëndetësor, manipulime, kur 30% të tyre janë dhënë pushuesve të huaj nga një ekip profesionistësh, mjekësh dhe infermierësh, dhe sigurisht në koordinim me qendrën kombëtare të urgjencës mjekësore, duke vënë në dispozicion dhe 18 njësi të autoambulancave që tashmë kanë postacione fikse dhe organizojnë punën me gjithë strukturat e kujdesit shëndetësor veror. Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale bëri me dije se tashmë është rritur edhe angazhimi i strukturave shëndetësore si pasoj e shtimit të fluksit të pushuesve. Janë 170 mjek infermier dhe gjithashtu edhe punojnë shërbimi të angazhuar në 30 qendra shëndetësore verore në të gjithë vendin, duke filluar nga zonat malore dhe në ato bregdetare. Ka flukse në qendrat shëndetësore sidomos të Velipojës, Durrës edhe në Spille. Në të gjithë vendin janë hapur prej 15 qershorit 30 qendra shëndetësore verore ku ofrohet shërbim pa ndërprerje për t'u përgjigjur në kohë dhe me cilësi emergjencave shëndetësore gjatë sezonit turistik. Taskforca e sigurisë ushqimore ka nisur kontrollet shumta në të gjithë vendin për të garantuar mbarvajtjen e sezonit turistik. Po monitorohen operatorët e biznesit ushqimor, ndërsa janë kontrolluar mbi 1.000 subjekte në të gjithë vendin, 3% të cilve janë gjetur me shkelje. Kontrollet të shumta janë realizuar në vend për të garantuar sigurinë ushqimore përgjatë sezonit veror. Ministria e Bujqësisë Frida Krivca u ndal këtë fundjavë në Shëngjin, ku theksoi se task force-a e ngritur për sigurinë ushqimore ka inspektuar deri më tani 1.000 subjekte, ku është konstatuar 3% e rasteve me shkelje. Ashtu sikurse në fakt kemi bërë gjatë këtyre 2 muajve të fundit, ku janë vërejtur në rreth 1.000 inspektime të kryera, kemi 1% prej 3% të atyre rasteve të cilat janë gjetur në shkelje, ku janë vendosur gjoba administrative, apo janë marrë masa të tjera deri në ndjekje penale për rastet që kanë pasur abuzime. Si pas ministre, siguria ushqimore është një pasaport e rëndësishme për turizmin. Fakt edhe për t'i dhënë një garanci të plot konsumatorve ta në këto ditë nxehta me temperatura mjaft të larta, ku edhe risku është më i lartë. Ndaj autoriteti kombëtar i ushqimit do të jetë këtu në territor, si në Lezhë dhe në qarqet e tjera, për të garantuar një respektim të plot të gjitha standardeve të sigurisë ushqimore. Autoriteti kombëtar i ushqimit do të vijojë kontrollet në të gjithë vendin për të garantuar një respektim të plot të gjitha standardeve të sigurisë ushqimore. Valja të nxehtit ka pushtuar gjithë Europën, por situata më e rrezikshme duket dhe është shënuar në Itali, ku të paktën në 15 qytete është dhënë alarmi kuq, ku njerëzve u është udhëzuar të mos ekspozohen në diell gjatë orëve të pikut. Një valë egër e të nxehtit po përhapet në Evropën jugore. Në Itali fqinje, alarmi i kuq është lëshuar në 15 qytete në të gjithë vendin. Një zonë futet në listën e kuqe ku për shkak të temperaturave të larta, vjet në rrezik gjendja shëndetësore e qytetarve. Alarmet zbatohen për pikat e nxehta turistike duke përfshirë Romën, Firencën dhe Bolonjën për ditët në vijim. Qeveria italiane ka këshilluar këdo në zonat e mbuluara nga alarmi i kuq që të shmangë rrezet e diellit direkte nga ora 11 deri në orën 18 dhe të kujdeset veçanërisht për të moshuarit ose personat me probleme shëndetësore. Temperaturat e mundshme rekord priten në Evropë javën e ardhshme me afrimin e një vale tjetër të nxehti. Agjencia Evropiane e Hapësirës thotë se Italia, Spanja, Franca, Gjermania dhe Polonia mund të shohin kushte ekstreme. ESA monitoron temperaturat e tokës dhe të detit nëpërmjet satelitëve të saj. Temperatura më e nxehtë e regjistruar ndonjëherë në Evropë
ishte 28.8 grad Celsius në Sicili, në gusht të vitit 2021 dhe parashikimet pretendojnë se nivelet ngjashme mund të arrihen edhe këtë javë. Ndërkohë, Greqia ka arritur temperatura 40 grad Celsius, Akropoli, atraksioni më i njohur turistik i vendit, u mbyll gjatë orëve më të nxehta të së premtes për të mbrojtur vizitorët. Në vend ka frikë edhe për një rrezik më të madh të zjarreve, veçanërisht në zonat me era të forta. Greqia pësoi zjarre të mëdha në vitin 2021 në një tjetër val të jashtëzakonshme të nxehtit. Temperaturat e larta kanë arritur gjithashtu në pjesët qendrore të Evropës me Gjermaninë dhe Poloninë, midis vendeve të prekura, edhe në Shtetet e Bashkuara. Do të shkojmë në një shkëputje të shkurtër, kthehemi pas pak. Rikthehemi sërish në transmetim në edicionin qendror të lajmeve në ABC. Është kthyer në atë dhe zemra e Sajmir Sulës, i riu qëndroi jetë në një spital në Barcelonë, në Spanjë gjatë periudhës së pandemisë. Lajmi u konfirmua zyrtarisht nga Ministria e Drejtësisë, e cila me anë të një deklarate njofton se procedura për kthimin e organit në Shqipëri ka përfunduar me sukses dhe ndodhet pranë Institutit të Mjekësisë Ligjore në Tiranë. Sajmir Sula shkoi në spital në Barcelonë me simptoma të gripit, por në mënyrë misterioze ndroi jetë atje. Kur trupi pa jetë u kthye familjes, ata vënë re se aty mungonte zemra. Dhe që prej asaj kohe, familia dhe veçanërisht motra e tij kanë bërë një luftë të vërtet për të gjetur organin. Faleminderit tani për zhvillimet e sportit dhe detajet rreth tyre. Ndërkohë do të përcjellim dhe informacionet e fundit sa i takon edicionit. Britanikët ankohen për emigrantët shqiptar që shkojnë në Angli, por ka dhe raste kur ndodhe dhe kundërta. Ky është rasti një të riu, Fatmir Kastratit, i cili u largua vullnetarisht nga ishulli dhe u kthye në Kukës. Ai tregon vuajtjet në emigrim dhe thot se këtë zgjedhje e bëri për të qëndruar pranë familjes. Jeta në Mbretërinë e Bashkuar nuk i rezultoi të ishte siç e kishte menduar dhe dëshiruar. Atje shkoi legalisht duke shpenzuar shumë të mëdha parash, madje duke rrezikuar edhe jetën. Si gjithë tjerët, ilegalisht me kamiona me deshti Zoti, fati edhe kalova, shkova atje ku deshta me shku. Mrinë në Angli. Takova me ato kushërim, ato njerëz të afërm që kisha, vazhdova pastaj me ndihmat aty në punu. Vështirësit ishin të shumëta, nisnin me mos njohjen e gjuhës, punën e rëndë në ndërtim, e delit e pa mundësia për të mos lëvizur lirisht për shkak të mungesës e dokumenteve. Kushdo që shkon në fillim metit i shgënim, metit i shgënim njërë se nuk e di sa është punë, këton sa është ma nëryshe, po ku të shesh atje, si të qosh në gjesë vrap të punë, a vjen darkë i lëthën, i ka ato të këshijat e vetë. Pas 6 vitesh jetes e pun atje, Fatmir Kastrati vendosi të kthehej në Shqipëri. Paka shumë edhe kesh mërzit, se 6 vjet edhe pa letra, pa dokumenta, vetëm i mbyllën vetëm mrena anglisë, edhe vetëm pun, edhe ke bon pak si shumë stresuse. Edhe vetëm e kam diskutu, vetëm me vlajen, i kam thonë vlajen që jam të ikë, ka qenë djetore i 2019. Të ardhurat e kursyra gjatë qëndrimit në emigrim, 30 vjeçari, investoj në vendin e ti në Kukës, në ngriti një restorant ku të punësuar janë familja e ti dhe banor të zonës. Vendosa mu me investu duke pa që Shqipëria vitë dhe fundi dhe po vizitohë shumë për turistëve. Edhe është ta provojmë mirë, ta shojmë se si në shkonë. Hajt, me edhe paka shumë edhe matë menin që dhe tjese pak punë ma e qetë për mu, jo shumë e lodhëshme se si puna ndërtimit. Kësimi ka gëzuar së te për mi prindrit. Ku ka i kima spoj, u e më ponë gati të shmenë. Nuk e di, shumë e vështirë, se e shështë në mësu. Fatmiri thotë se ata ishin arsyeja kryesore që la Britanin. I ka ato lodhet e vetë, apo prapë si prapë, dikur në funditës tu, kam bo mirë që kam ardhë. I ma i mledhëm pak, edhe me familjen edhe me gjithë. Nisur nga eksperienca e tij, Fatmiri u bën thirrje të rinjve të mos e braktisin Shqipërinë, të qëndrojnë në tokën e prindërve të tyre e të përpiqen të ndryshojnë vendin.
Ishin informacionet e fundit këto për edicionin qendror të lajmeve, por përpara se të ndajemi, si gjithnjë kujtoj të klikoni dhe faqen tonë të internetit abcnews.al. Gjeni aty detajet e zhvillimeve kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Në korealin andishtni në ABC Radio në 105 FM, paruar dhe rrjetet sociale Facebook apo Instagram. Bashkë mirupafshim.